Qendra për karrierë pranë Universitetit të Europës Juglindore edhe këtë vit në hapësirat e këtij universiteti organizoi panairin e karrierës, ku morën pjesë kompani të ndryshme përfaqësues të bizneseve dhe studentët. Rektori i Universitetit të Europës Juglindore Zamir Dika me këtë rast deklaroi se ky manifestim tani më tradicional është një bashkëpunim i denjë kompanive dhe universitetit, ku kompani të ndryshme të biznesit prezantojnë ofertat e tyre të punës për kuadrot profesional të Universitetit të Europës Juglindore. Sot bashkëpunimi mes universiteteve dhe komunitetit të biznesit përbën një parakush të rëndësishëm për të inkurajuar transferin dhe këmbimin e dijeve, për të udhëhequr inovacionin, ndërmarrësinë dhe kreativitetin, që domosdoshmë çojnë drejt nevojës për një partneritet afatgjatë për zhvillim të shoqërisë. Kemi nevojë urgjente për të rreshtuar drejt trendeve evropiane të krijimit të aleancave nacionale, e pse jo edhe rajonale, të dijes nëpërmjet institucioneve të arsimit të lartë dhe biznesit, për t'u bashkangjitur rrugës së stimulimit të kapaciteteve inovative në shoqëritë tonë. Ky partneritet është i rëndësishëm për universitetet, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të nxisim inovacionin dhe kapacitetin ndërmarrës dhe kështu bashkërisht të punojmë për t'i përshtatur të diplomuarit ton me vendin adekuat në tregun real të punës. Këtë vit në panairin e karrierës pjesëmarrës ishte edhe ministri i Arsimit Pishtar Lutfiu, i cili në fjalën e tij tha se ky organizim i qendrës për karrierë pranë Universitetit të Europës Juglindore është një përgjegjësi, por dhe një sfidë organizatorëve për të realizuar një takim të studentëve me pendhënësit e tyre potencial. Organizimi i një panairi të karrierës është një përgjegjësi, por është edhe një sfidë shumë e madhe që organizohet çdo vit nga qendra për karrierë në njërin nga universitetet i cili është i ranguar më lartë si pas cilësisë në vendin tonë, Universitetin e Evropës Juglindore. Në këtë panajir të karrierës, më shumë se një dekadë takohen studentët me punëdhënësit e tyre potencial, si dhe në komunitetin e biznesit me udhëhecit e tyre të ardhshëm. Jam i bindur se edhe këtë vit, nga kontaktet të cilët do të realizohen në këtë panajir, do të pasojnë bashkëpunime të më të tjeshme punësime si dhe ndërtimi i karrierës së suksesshme. Kompani tani më 11 vjet nga ky universitet marrin kuadra të lartë arsimor dhe të edukuar mirë profesionalisht, i cili do të punoj në ngritjen e cilësisë në punë, ndërsa çdo brez i ri i studentëve fiton mundësinë të punësohet në njërën nga kompanitë më të mira në Republikën e Maqedonisë. Ndryshe në panairin e karrierës që organizohet nga qendra për karrierë pranë Universitetit të Europës Juglindore, morën pjesë 55 kompani, të cilat prezantuan ofertat e tyre të punës për studentët e Universitetit të Europës Juglindore. Në këtë manifestim u theksua edhe ajo se Universiteti i Europës Juglindore ndër vite është angazhuar në përgatitjen prodhimin e kuadrave cilësor, të cilët gjithmonë kanë qenë të gatshëm të ju përgjigjen nevojave të tregut të punës.